Dje u zhvillua sfida e kapitenit në Big Brother VIP Kosova. Ana dhe Artani ishin dy banorët që te i kaluan çdo pritshmëri. Ata mbajtën topin si që kërkoj për afro 6 orë, deri në pikën kur vëllai madh e shpalli sfidën të përfunduar me dy fitues. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Megjithatë, kjo për anën nuk ishte pa sakrifica. Gjatë lojës ajo pësoj një lëndim në gishtat e këmbës. Pasi dhimbja vazhdoj dhe nuk kaloj me akull në këmbë, sot gjatë ditës si pas protokollave ka ardhur edhe ndihma mjekësore. Një ambulancë kam bërritur sot pas dite për ekzaminimin mjekësor për lëndimin e lehtë që këngëtarja pësojë.